Çfarë ka brenda bërthamës së tokës? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Bërthama e brendshme e tokës duket se mban një sekret më të brendshëm. Tekstet e gjeologjisë përfshin pothuajse në mënyrë të pashmangshme një diagram të prerë të tokës që tregon katër shtresa që përvijohen mjeshtërisht, një guaskë e jashtme e hollë shkëmbinjsh mbi të cilën jetojmë ne, e njohur si kore, manteli, ku shkëmbinjt lundrojnë si një lëng jashtëzakonisht viskoz duke nxitur lëvizjen e kontinenteve dhe ngritjen e maleve, një bërthamë jashtme e lëngshme prej hekuri dhe nikeli që gjeneron fushën magnetike të planetit, dhe një bërthamë e brendshme shumë fort. Duke analizuar kryqëzimin e valve sismike nga tërmetet e mëdha, dy shkencëtar australian thonë se në qendër të tokës ekziston një shtres dukshëm e ndryshme. Tani e kemi konfirmuar ekzistencën e bërthamës më të brendshme të tokës, thot një nga shkencëtarët, Hërvoje Kalçiç, profesor i gjeofizikës në Universitetin Kombëtar Australian në Canberra. Dr. Kalçiç dhe Thanson Pam, studiues postdoktoral, vlerësojnë se bërthama më e brendshme e tokës është rreth 1280 km e gjerë, teksa e gjithë bërthama është rreth 2400 km e gjerë. Gjetjet e tyre u publikuan së fundmi në revistën Nature Communications. Ndërsa diagrami i prerë duket se përshkruan disa ndarje të qarta, njohuritë për brendësinë e thellë të tokës janë pashmangshmërisht të paqarta. Pasi ajo gjendet gati 6400 km në qendër të tokës, dhe ne e kemi të pamundur të shpojmë më shumë se disa km në korën e tokës. Shumica e asaj që dihet mbi atë që fshihet poshtë nesh vjen nga valët sismike, pra nga dridhjet e tërmeteve që udhëtojnë nëpër dhe rreth planetit. Mendojini ato si një sonogram gjigant i tokës. Dy sismologë të Universitetit të Harvardit, Miyake Ishii dhe Adam Zjevonski, propozuan për herë të parë idenë e bërthamës më të brendshme të tokës në vitin 2002, bazuar në veçoritë e shpejtësisë së valve sismike që kalojnë nëpër bërthamën e brendshme. Shkencëtarët e dinin tashmë se shpejtësia e valve sismike që udhëtonin nëpër këtë pjesë të tokës ndryshonte në varësi të drejtimit. Valet udhëtuan më shpejt kur shkonin nga poli në pol përgjatë boshtit të tokës dhe më ngadalë kur udhëtonin pingull me boshtin. Gjeofizikantët besojnë se dallimi në shpejtësi, disa përqind më i shpejt përgjatë shtigjeve polare, buron nga shtrirja e kristaleve të hekurit në bërthamën e brendshme. Vitet e fundit janë vendosur një mori sismometrash, sidomos në Shtetet e Bashkuara. Kombinimi i sinjaleve nga instrumente të shumta mundësoi zbulimin e reflektimeve të zbeta që vijnë nga tërmetet me magnitud 6 të shkallës Richter ose më të madhe. Ne analizuam 200 ngjarje dhe zbuluam se 16 prej tyre i kishin këto valë kërcyese, tha Dr. Kalçiç. Në tërmetin që goditi ishujt Solomon në vitin 2017, valet që udhëtuan 5 herë në përbërthamën më të brendshme të tokës, u zbuluan nga sismometrat që ishin të pozicionuat rastësisht në anën tjetër të planetit. Studimet e mëtejshme të këtyre valve mund të na ndihmojnë të zbërthejmë në një mënyrë më të saktë strukturën e brendshme të bërthamës së tokës, thot George Helfrich nga Instituti i Teknologjisë në Tokyo, Japoni, që nuk ishte i përfshirë në këtë hulumtim. Nuk duket se ka ndonjë ndryshim domethënës në përbërje midis pjesëve të jashtme dhe më të brendshme të bërthamës së brendshme të tokës, dhe tranzicioni duket gradual dhe jo shumë i fortë. Vernon Cormier, profesor i fizikës në Universitetin e Connecticutit, që nuk ishte i përfshirë në këtë studim, thotë se kjo mund të tregojë një ndryshim në të kaluarën e lashtë të tokës. Bërthama e brendshme është shumë e re në aspektin gjeologjik. Si pas Cormier, vlerësimet variojnë nga 600 milion deri në 1 miliard vjet. Kjo është vetëm një pjesë e historisë 4-5 miliard vjeçare të planetit dhe struktura e bërthamës së fortë duket komplekse. Në janar të këtij viti, disa shkencëtarë të tjerë raportuan se shpejtësia e rrotullimit të bërthamës së brendshme ndryshon. Arsyeja pse njerëzit vazhdojnë të studiojnë strukturën e brendshme të bërthamës është se ata përpiqen ta lidhin atë me fushën magnetike të tokës. Ata përpiqen të identifikojnë një ndryshim në fushën magnetike të tokës që mund të ketë ndodhur në të njëjtën kohë me ndryshimin në kristalizimin e bërthamës së brendshme, thekson Dr. Cormier. New York Times.